Kur kanë kaluar gati 3 vite nga zbatimi i hartës së re gjyqësore, avokatët deklarojnë se kjo reformë ka sjellë probleme të mëdha. Sipas tyre, sot shërbimi gjyqësor jo vetëm që është larguar nga qytetarët, por këta të fundit për një çështje civile rrezikojnë të presin nga 10 deri në 15 vite. Imagjinoni nëse ju nisni një proces gjyqësor civil të natyrës së drejtës pronësisë, a keni interes pas 10 vites dhe pas shumë shpenzimes që të realizoni këtë drejt, ose nëse dhe realizoni këtë drejt mbas 10 vitesh, sa është dëmi që shkaktohet juve për shkak sepse këtë drejt nuk e keni realizuar në kohë. Në momentin që largohet gjykata nga vendi i ushtrimit të profesionit, duhet të harxhohet më shumë kosto, më shumë kohë, edhe për faktin që çështja zgjatet më shumë nga ana e avokatëve, dhe kjo normalisht do të pasqyrohet në pikën fundore që është klienti ose personi i cili duhet të ndjeki gjyqin. Avokatët theksojnë se kjo hartë gjyqësore duhet të zhbëhet, një qëndrim që sipas tyre kanë pothuajse të gjithë mbrojtësit ligjor në dhomën kombëtare të avokatisë. Ta ç'bëjmë të reformë dhe të shohim si mund ta zgjidhim këtë problem në mënyrë që qytetarët të marrin atë që u takon, pra të ndjekin proceset e tyre dhe nëse ju takon e drejta e tyre ta marrin brenda një afati të arsyeshëm kohor. Situata është e njëjtë edhe në qarkun e Elbasanit që përbëhet nga 7 bashki dhe të gjitha proceset gjyqësore zhvillohen në gjykatën e shkallës së parë në Elbasan. Pra qytetarët ju reklamuan sikur do të jenë më afër drejtësisë, do të marrin një drejtësi unike në të gjithë territorin e Republikës së Shqipërisë, sepse reforma për këtë qëllim kishte që gjykatat të unifikonin dhënien e vendimarrjes, që një vendim që jepte gjykata apelit Durrës të ishte i njëjtë me një vendim gjyqësor të gjykatës apelit Gjirokastër apo të Korçës. Por realisht kjo solli anomalitë veta, solli edhe shpenzime më të mëdha për qytetarët. Edhe në Vlorë qytetarët përballen me pritje të gjata për zgjidhjen e çështjeve. Kreu i dhomës avokatisë Durim Bajramaj thotë se reforma në drejtësi, e cila synoi pastrimin dhe forcimin e sistemit gjyqësor, ka sjellë pasoja të ndjeshme tek qytetarët. Qytetarët vlonjat janë të detyruar të shkojnë për një gjyq administrativ, të largohen nga qyteti i Vlorës në drejtim të qytetit të Lushnjës, dhe kjo ka koston e saj, koston ekonomike, ka zvaritjet e procesit gjyqësor, sepse ajo gjykatat e shkallës parë janë 2 gjykata, tani është një gjykat në Tiranë dhe një gjykat në Lushnjë. Gjykata e Lushnjës ka jurisdiksionin dhe kompetencën për gjykatat e Beratit, Fierit, Gjirokastës, Sarandës edhe Vlorës. Ndërkohë që më përpara ishin 3 gjykata administrative të shkallës parë. Në gjykatën e Vlorës shqyrtohen mesatarisht rreth 480 çështje në muaj, një shifër që dëshmon për volumin e lartë të punës dhe për sfidat që përballojnë gjyqtarët. Më shqetësuese mbetet kohëzgjatja mesatare e shqyrtimit të çështjeve. Për dosjet civile duhen mesatarisht 263 ditë, ndërsa për ato penale 101 ditë për të përfunduar një proces gjyqësor, ndërkohë sipas Bajramaj stoku i dosjeve daton prej vitit 2017.